Kryqi i Kuq i Republikës së Maqedonisë, konkretisht Organizata Komunale e Kryqit të Kuq në Kosovë, në kuadër të projektit Kujdes për personat e moshuar në bashkësi, financuar nga Bashkimi Evropian në periudhën prej 15 muajve, ka punuar për mobilizimin e resurseve për të ndihmuar dhe për të përkujdesur për të moshuarit. Ndërsa sot është mbajtur një punëtori në Kosovë, ku janë dhënë rezultatet e punës në teren, ku poshtë organizatës së Kryqit të Kuq të Kosovë të kiçur në këtë projekt, kanë qenë edhe katër shoqata qytetare. Koordinatorja e Kryqit të Kuq të Kosovarit, Merita Alili, i paraqiti praktikat pozitive të bashkëpunimit të partner me sektorin privat në Kosovar. Alili më tej shtoi se qëllimi i këtij projekti nuk është vetëm ndihmesa e të moshuarve, por edhe për të tërhequr vëmendjen e kompanive edhe të rrive kur bëhet fjalë për humanizëm. Në këtë projekt, mes katër shoqatave qytetare nga Kosovari, mori pjesë edhe shoqata e pensionistëve nga Kosovari. Përfaqësuese e kësaj shoqate, Vaide Zendeli tha se kanë dhënë maksimumin si shoqatë që misioni të arrihet. Ky projekt është realizuar edhe në qytetin e Prilepit dhe Kërçovës dhe gjithsejt kanë qenë të kiçur 11 shoqata qytetare së bashku me 4 shoqatat e qytetit të Kosovarit.